Kjo strejmore publike në toksore ka 385 metrë katror dhe në gjithdo moment kjo për nevoj emergjente mund shqyzot nga qytetarët e Prishtinës. Ne në qytet do të t'i kemë 5 strejmore në toksore. Momentalisht gjinimi në strejmore në toksore në rrugën Nim Zotnik Prelej, përkatësisht në parkun e Lagjës Ulpiana. Kjo strejmore publike në toksore ka 385 metrë katror, është me dy hyrje, është e rregulluar, do të thotë rryma, uji dhe sistemi i ajrosjes, përjashtim do të thotë me, për momentin do të thotë këtu shfrytëzohet nga punëtorët e ndërmarrjes publike lokale Gjelbërt ose ish hortikulturës, cilët kujdesen për mirëmbajtjen e hapësirave gjelbruse, dhe në çdo moment kjo për nevoja emergjente mund shfrytëzohet nga qytetarët e Prishtinës. Cilat janë ato nevojat emergjente, se zakonisht po i përmendim dhe nuk po i vim për cilat nevoja specifikisht emergjente po flitet? Po, eventualisht nëse kem ndonjë tërmet për masa të mëdha, eventualisht ndonjë konflikt, këto janë të parapome për raste do të të strehimit të popullatës në situata emergjente ose të rrezikshmërisë. Kështu që kjo mund shfrytëzohet do thot kur kem ndonjë nevojë të evakuimit masiv të popullatës ose të kujdesit për sigurinë e tyre, e që janë ndërtuara vite më parë, mirë po nga pas lufta imi kujdes që tjetë në gjendje të rregullt. Do thot si kurse tani që jem këtu është edhe hyrja tjetër në pjesën tjetër që kësaj strehimori mungon do thot vetëm vendosja e inventarit ose shtrojmbulojës dhe gjërave ushqimore. Sa është e sigurt do të thonë se strehimore? Po këtu janë me standarde, kanë qenë ekspertët e NATO-s këtë rast të inxhinierët e ushtrisë amerikane, të cilët kanë konstatuar dhe është konsideru se është një strehimore publike nën toksore e sigurt për strehimin e popullatës. A ka pas në rast për shkakun kur na është dashur me i përdor këto strehimore? Jo, fatmirësisht që nga pas lufta, do të thotë jo, gjatë luftës natyrisht kemi pas mundësi se kemi qenë të përndjekur të gjithë në shqiptarët, që nga pas lufta nuk kemi pas nevojë për një strehim ose evakuim të tillë. Personat fizik nuk kanë qasje në to, katër strehimore janë do të thotë renovuara, tri janë të dhënëna me qira të përkashme, në mënyrë që të përkujdesen dhe të mos dëmtohen dhe vandalizohen nga personat për përgjeshëm, të cilat në çdo moment mund të liruhen dhe mund të shfrytëzohen për destinimin që për katës që kanë, ndërsa një të e shkolla Ismail Qemali, ajo duhet të renovohet në tënësi. E kemi bërë pastrimin e saj prej ujrave në toksore, pastaj mbetjeve cilat kanë qenë të mendimin e brigatës profesionale zjarëfikësve dhe mendimin e FSK-s sektorit dëminimit, kemi hyrë për arsye se ka qenë që nga pas lufta e mbushur me ura dhe beturina ndryshme, para 2-3 vitesh është pastruar, është rregulluar dhe tani do të thotë priten investimet në përgatitjen e saj, sikur se këto që. Ne në kryq qendrët kemi pasë në kryq qytet para një muaj dite, pa afërsisht një rast kaplimit zjarit në shtëpinë të moshuarve. Mirë po me që ata, shumica e tyre janë gjendje shëndetësore jo të mirë, nuk kemi provu fare të bim këtu, po i kemi qua një hotel, do të dy ditë kanë ndajtë, deri sa është regullu. Po, po, gjithsesi, mirë po, natyra, do të thotë moshë e tyre, pastaj smundjet e tyre, cilat i bartin, ku një numër i tyre jënë të palevëshëm, do të thotë është konstatu se nuk mund që ndrojnë kohë gjatë, atë, dhe për atër sy, do të thotë ne i kemi struha atje, mirë po, eventualisht, ndo një tërmet, ndo një kërkes, ndo një fatkesi eventuale, të përmo sa ma të gjëra mund shfrytëzohen, do të thotë edhe këto strehime. Ne gjindëm një pjesën e sipër me do të thotë të strehimores publike, këtu janë sistemi ajrosis i vendosë, në bitë e janë të milëva do të thotë gjelbrim, pen dekorative dhe shkure,
gjelbruse dhe kjo shtremure mendoj që i plesoh kushtet dhe standardet për të qenë do të të sigurt në rast nevoje.